Gjykata themelore e Shkupit sot ka sjell vendim me të cilin i ka liruar nga akuzat për rastin tortura ish shefin e DSK-s Sasho Mijalkov dhe ish pjestaret e njësitit të policis Alfa, Novica Stankovski, Petar Miloshevski, Filip Atanasov, Jovan Bocevski dhe Metush Shabani. Gjykata solli vendim të till për shkak se prokuroria nuk dëshmoj në vepër se është bërë torturim dhe maltretim tjetër jo njerëzor. Gjykatësja Aleksandra Risteska vlerësoj se prokurori Lubomir Lape nuk ka dëshmuar se të akuzuarit janë fajtor për veprën tortur dhe trajtim mizor ose qënjerëzor dhe degradues. Si pas prokurori speciale, ish drejtori DSK-s Mijalkov ka urdhëruar ish njësitin special Alfa që gjatë aktit të arestimit të ish ministrit Lube Boshkovski të përdor dhunë fizike dhe psikike. Në tekstin e akuzës, pretendohet se përfaqësuesit e njësitit special Alfa gjatë arestimit, Boshkovskin e kanë sharë dhe i kanë shkaktuar dhimbje shpirtërore. Rasti gjyqësor tortura është hapur me 23 qershor të vitit 2016. Tortura ka të bëjë me arestimin e kryetarit të Partisë të Bashkuar për Maqedoninë, Lube Boshkovski, i cili ndodhi përpara restorantit Vodenica në Shkup. Gjatë fushatës të publikimit të bisedave të përgjuara në vitin 2015, lideri LSDM-s Zoran Zaev nxori të dhëna se si është montuar procesi gjyqësor kundër Lube Boshkovskit. Në audio incizimin e publikuar dëgjohet biseda ish kryeredaktorit të Sitellit Latas me ish shefin e DSK-s Mijalkov. Ky fundit e ka ditur që në ditën e arrestimit se sa vite burg do t'i jepeshin Lube Boshkovskit. Nga biseda dëgjohet Mijalkov duke thënë se do t'a futim në burg Lube Boshkovskin dhe se askush nuk mund t'a nxjerrë që atje.